Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës, shikues të nderuar, ju rikujtoj se po transmetojmë drejt për drejt në webfaqen tonë zyrtare klankosova.tv dhe në Facebook, njëkohësisht në Klan Kosova Official, në pjesën zyrtare ose në faqen zyrtare të Klan Kosovës në këtë rrjet social. Dhe këtë pjesë të dytë të emisionin, pjesën më të madhe, do e sjellim në retrospektiv një ngjarje që ka ndodhur 18 vjet më parë, një heroike të komandant Muj Krasniqit, një nga personat e parë të shfaqur natyrisht me uniformën e ushtrisë shtrimtare të Kosovës bashkë me Daud Haradinajn atë botë, por edhe Recep Selimin në varrimin që ishte zhvilluar në Drenicë. Sot do marrim një perspektivë, do kemi qëndrimin e zotit Xhevdet Çeriçi, që ka qenë pjesëtar i ushtrisë shtrimtare të Kosovës, njëkohësisht ishte pjesë edhe asaj betaje ku ra Muj Krasniqi bashkë me 40 luftar tjerë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës dhe ku arrestuan 9 pjestar të UÇK-s dhe për një tjetër ku që nuk dihet fati, cili ishte ai momenti i 18 vjetëve më parë, i 14 dhjetorit, si ishte ajo ditë në këndvështrimin e zotit Çeriçi, do marrim vesh sot në këto 30 minuta, po besoj të kemi kohë të mjaftueshme për të shpalosur shumë kujtime për një ditë shumë të rëndësishme. Zoti Çeriçi, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesë. Si e kujtoni ditën e sot me të 18 viteve më parë? Ju ishit atë botë bashkë me këta pjestarë të ushtisë shtrimtare të Kosovës, ju ishit bashkë me Muj Krasniqin dhe ditën kur raj dhe ju plagosat nëse nuk gaboj. Po unë e kujtoj një ditë më të rëndën të jetës time që e kam përjetu. Do të thotë, nuk kam përjetu një ditë më të rëndë, sepse në atë betej, 18 vite më parë, kam humbur 21 bashkëluftarë, të cilët i kam pasur më të afërt se familjarët e mi. Pra, ka qenë një betej shumë e rëndë, edhe një kujtim e rëndë, sa herë që vjen këtë 18 vjetorë, për vjetorë i tyre, në nështësine për vjetor ju kujdesin e që të shkonim pashtrek dhe ta shikni këtë vend. E shohim si obligim, sepse falni pak këm emocioni kërë kujtoj këtë dit, sepse kemi kalu një kod gjatë edhe div lerën e këtyre bashkëftare, ndërta kanë qenë edhe ishte me lusë të uqykës, si që përmendet komandant Kapuçin edhe shumë të tjerë. Pra ka qenë një betej shumë e rëndë për ne të gjallët, të cilet për fatë kemi shpëtu nga e betej, me gjithse shumica prej nesh me plakë. Dhe thotë, ka qenë një ditë e rëndë, ka qenë një ditë me borë, ka qenë borë e madhe, një acari madhe, një rrugë e gjatë, ishim të ngarkuar deri në 20 kg, si cili prej nesh, pa ushqim, të lagur e të ngrirë, edhe të përjetosh një betej të tilë, të humbësh për një moment, shumë nga bashkëluftarët të cilët kemi kalu një kohë gjatë, më shumë e rëndë për ne. Me gjithat jam krenar që kam pasur fatin të jem krah për krah me ta. I kuptoj edhe emocione, zoti Çeriçi, natyrisht kur kujtoni një ditë shumë të rëndë në të jetës tuaj, të një më po besoj në sfond për ndjekim edhe pamjet. Po, këto jenë pamjet kur jemi bon gati, do të pak paranisjes. Duke bërë gati. Po, këto jemi në Cahan, pak paranisjes, duke u përgatitur për ta marshuar drejt Kosovës. E thash, po, letë nisim nga fillimi, zoti Çeriçi. Këtu po shohim duke u bërë gati. Si ishte planifikuar fillimisht për arsye se ju kishit marrë udhë nga Shqipëria, pak për të futur në Kosovë. Po. Jo vetëm për të qenë të gatshëm që të ndërmerë një aksione, por edhe për t'ju sjellë bashkëluftarëve armatimin e duhur. Cile ishte plani, kush e kishte bërë planin, çfarë thoshte Muj Krasniqi fakt për këtë ndërmarje? Na shpjegoni, na jepni detajet. Po qëllimi ju në ka qenë që t'i furnizojmë bashkëluftarë tonë me armë. Pra është diskutu sepse unë kam vepru në njësitet që liku në fillim luftës, mirë po pastaj, pas një kohë, është ka qenë kërkis mëngesës armatimit edhe kanë kërku komanda që ne diku shpej luftarëve të
shkojmë për në Shqipëri për të marrë armatim, aty kemi qenë njësitet të ndryshme, do të ka pas njësitet të zonës e Pashtrikut dhe zonës e Drenicës. Kush ishit mbledhur në Shqipëri, në çfarë vendi ju fillimisht? Fillimisht ne prej Kosovës kemi shkuar në Cahan, për Cahani, po, ka qenë baza e logjistikës së UÇK-s, pastaj aty jemi ndonë në dy baza, sepse hapësira ka qenë e vogël dhe kemi qenë një numër i madh, do të thotë një pjesë kemi shkuar në Vlon, janë në largësi dikon. Po. Nuk janë largë mes vete, shko ku i hapsirës, nuk kemi pos, edhe në momentin kur kemi shku nuk ka pos burë rrugës. Nuk ka patrë? Po, nuk ka posër burë. Në momentin që kemi mërëja tje, ka fillu pas 2-3 ditë, sepse ne është doshur të apresi mujen, ka qeni plagosur muja. Edhe ai ka dëshiruar që të kthehet në Kosovë, është dashur që ta presim që bashkë ta marrim këtë rrugë. Ka qenë i plagosur dhe ka patur vullnetin për të kthyer për të ndihmuar. Ka qenë i plagosur në betejat në Kosovë, është shku pa u shëru mirë, ajo është kthy bashkë me ne. Do të thotë plani ynë ka qenë që t'i furnizojmë bazat e UÇK-s në Kosovë në vend luftime me armatim. Edhe dita e fundit kur jemi nis ka qenë 13 dhjetori i vitit 98, ora dikon 9:30 tash edhe siç po shifet, kanë qenë përgatitjet. Në këtë pamje, po, është 9:30, 13 dhjetori i vitit 1998. Po, 13 dhjetori i vitit 98, do thotë nga ky moment kur kemi marr rrugën për Kosovë, deri në vijën kufitare kemi bën dikun kemi marrën dikun në ora 4 të mbrëmjes. Aty secili prej nesh e kemi pas nga një cup buk, me vete, për të ngrën edhe për të vazhduar me tutje. Mirë, po nga ngarkesa e madhe, edhe në djersitja, në majet e Pashtrikut ka qenë e pa mundur që të qëndrojmë gjatë. Sepse edhe ishëm të ludhur, edhe të ndjersitur, edhe ishë acari madhe. Aty kemi pushu dikun 10 minuta, 15, nuk kemi mujt me qëndru ma shumë, edhe ka dalë muja, paranesh ka full, në ka të regu. Qëfar ju ka thënë? Muj Krasniqi, atë dit, juve, dhe ditë Qeriqin. Muja në momentin kur kemi arrit në vijen kufitare, në është drejtu me ne, dhe thëtë ushtarve, është dalë para ushtarve, dhe ka të regu me një mesaj, se tash jemi në vijen kufitare, edhe tash e tutje duhet të jim të kujdeshëm, sepse do të futem, me gjithse ne ishim, e dishim atë teren, sepse kishim kaluan asaj maheret, po duhet jemi të kujdesshëm se në çdo moment mund të bim në pritë armiku, do të sepse kanë qenë karaullat e tyre, dikun 800 metra largësia tyre, edhe mirë po ka thënë se ai ka levizur shpesh në atë pjesë, në bazë të deklarimet e ti se levizin nga 7 deri në 8 ushtarë, të cilët e bojnë kontrolën nga karaulla në karaulla, dhe për ne nuk ka qenë diçka, sepse për 7-8 ushtarë ka qenë e letë për t'i përballu, kemi vazhdu rrugën. Acari më. Këto, duket se këto, në fakt edhe nga këto, po, nga këto gjirime dhe shumë e rëndësi. Pas këti fjalimit të Muj Krasniqit, para se të vjojmë më tutje me rrugtimin tuaj që e keni bërë, në fakt, për deri tek pjesa ku ju ratë në prita, atë rikujtojmë se kush kanë qenë pjestarët tjerë, në fakt, pos Mujës, në këtë brigadë. Po, këtu kanë qenë, do thotë, komandant të zonave, do të thotë komandant përgjecë të atyre njësive të zonës e Pashtrikut, po. E pash fokusohet Nuri Bezgjeti, komandant Hoxha të heroshtë të është të tjirë. Komandant Hoxha, pamet të cilit janë në fakt këto, arkiva e Nuri Bezgjeti, po. Nuri Bezgjeti e ka bon këtë video, do të thotë me kamerën e ti një është bon kjo video, ka qenë Muj Krasniqi, e thash, Becir Gashi, dëshmori kumit, muja është vra bashkë me vlonë aty, kanë qenë Rifat Mziu, ishë komandant në zonën e Drenicës, Ganel Shoni, ishë komandant në zonën e Drenicës, Afrim Musliut, gjithë ka janë dëshmori, cëllë për i përmeni, komandant në zonën e Pashtrikut, në këtë pjesë, edhe shumë të tjerë, pashtu edhe shumë ushtarë të cilët kemi qenë gjithë me përvoj lufte, sepse e thash ma heret, qysh për njësiteve të para jemi angazhu në luft, në njësite pastaj jenë formu brigadat, po në munges e armatimit ne jemi detyru të marrim rrugën që të sjellim armatimin në Kosovë. Cili ishte disponimi ose komunikimi që e keni bërë, fakt, para, dhe në momentin e këti fjalimit, Muj Krasniqit, ishit optimist në fakt, zoti Qeriqi, atë botë, ju, bashkë me bashkë duftarët, e juaj, po ju bëjë edhe një pyjtë, tashmë 18 më vonë, ka qenë një acarë ose një ftoht i madhë, ka qenë acarë i madhë, as pak, ka qenë një vullnet, një moral shumë i lartë.
me zi s'kanë pritur se cili prej tyre që sa ma shpejt të futin në Kosovë. Edhe ka qenë një vullnet jashtë zakon që mund të ashin edhe në video, se cili prej ti e ka ditë që të ketë sfida gjatë rrugës, mirë po ka qenë një vullnet i se cilit prej tyre që sa ma shpejt të futemi në Kosovë të bashkanditemi bashkëluftarë dhe t'ju sjellim municion pra. Komandant, muj Krasniqi, në këtë fjalim që ju thoni se e ka zhvilluar në momentin e kalimit kufirit, ka thënë se duhet jeni të gati, se mund të bini në prit. Jo, uneset pas ati fjalimi, morët ullë, tani më duke u futur brenda teritorit të Kosovës, përshof me gomar këtu dhe pjesa tjetëre. Këtu duhet të qaroj, soj për këtë gomarve, sepse ma vonë do të ashini nuk kanë arrit mo gomar të vazhdojnë në rrugën, ka qenë kjo pjesë një lartësi ku bora nuk ka mojt me qëndru, sepse është bartë nga fryma, mirë po kërë me futun në ato luginat për të dollë në mojën e pashtrigot, atër gjithë atë arsenale kemi posë në shpinë, në shumë të tonë. Qëfar keni patur nga armatimi për shohë atë mortaja, pjesë, mortaja, mina helsë, ka posë zula, zigzauer, snajper ka kanë qenë të papërdurura. Të tërë ka qenë mitralozë të ndryshëm, ka posë prejla të ndryshme, mina antitonke, gjitha, do tëtë ka qenë një arsenal i madh i armatimit. Grupi maj i... Edhe municion, natyrisht. Po, me municion edhe armatim, do tëtë grupi që kem dosht cilim këta armatim mas shumë të në Kosovë, edhe ma moderni që i cili ka qenë. Ku e kështë marë këtë armatim në Liqeriqi në Shqipëri? Për këtë janë kujdes bazat e logistikës, ne vetëm kemi shku sa për ta marrate, për ta bartur, për të asilur në Kosovë. Nuk e di ka e kanë siguru këtë armatim, me gjithat ne kemi qenë vetëm sa për të bartur nga Shqipëria për në Kosovë. Nga kazirmat e Shqipërisë në base? Ka armatim edhe të Shqipërisë, mirë, po një pjesë këti armatimi ka qenë një papërdurur që ka orë nga vendet e përëndimit. Në qëri që e vrejta një grua, në fakt, në këtë rëjon, dy gra, ku shë janë këto? Njëra është Merita Ramadonin nga Likufci, ajo është së dhe gjallë, ka qenë e zënë në rëbë, edhe Lulieta Shole është dëshmure kumbit. Ajo ka ra aty bashkë me të fejuarin e ti. E soj. Merita Ramadani dhe... Imbani kontaktet e ndë? Imbani. Keni komunikim sot, keni shkuar? Kemi shku sot në gjdo vetë, jo vetëm gjdo vetë, po sa arë që na ipet mundësia vizitojmë atë vend, i kujtojmë me bashkëftore dhe me gjithë. Unë themë edhe me familjarët të dëshmurve, imbojmë kontaktet, mblidhemi, edhe këta kanë qenë bashkë njësia ime, jenë këta. Sa persona janë këtu, përshof një numëri madhë, këtu kryot për shtypja që ka më shumë, njerës më pasaj në dhëtëm. Këtu kemi qenë 128. Janë edhe një pjesë këta të cilet janë me gomor, janë të Shqipërisë, të cilet me sa e dioni kanë pagu dhe që të nëndimojnë deri në kufi. Po, është një pjesë të tyre që kanë orë me gomorë. Deri në kofë, jo ma tutje. Regull, e vazhdojmë rukëtimin e shpalosjes se kësaj kujtese me njerë pas kalimit të kufirit, pas i dhatë detaje tjera. Si vazhdojmë me tutje rruga, ju thatë se keni marë këtë armatim që këtu duket që është edhe në për gomerë, po e keni ngarkuar në shpinë. Tash ma vonë besoj që do të ashtini se do të ngarkujmë në shpinë, sepse në ato lukështojat ka qenë bura dikun, mund thëmë në disa vende 70 cm. Nuk jam shumë i sigur nëse e kemi dhe ta shekhe regjia nëse e kemi edhe atë pjesë. Nuk keni vazhduar më tutje dherin në qëfar vendi. Ne kemi vazhdu gjatë gjithë natës. Gjatë gjithë natës kemi rukëtu të lagur, të ngrirë, të lullur, me gjitha këtë municion kemi vazhdu rrugën për Kosovë. Si e mbanit shpirtin gjallë, në fakt, ka qenë shumë e vështirë, po vullneti madhë, morali lartë, e thash, kemi qenë matë tri edhe matë fuqishëm, nuk e kemi, se kemi pas problem, kemi kalu vijen kufitare, nuk kemi pas asë një problem në vijen kufitare. Kemi vazhdu të tje gjatë gjithë natës, në uret e hershme të mëngjesit, kanë qenë një ekip vëzhguse, e këti grupit, cilët kanë qenë para neve. Si është ajo? Ajo vëzhguse, ata kanë qenë 4-5 personat të cilët kanë qenë për ta
vret shiku terrenin se a ka diçka pengesa në rrugë apo ju ata kanë ecë para kolonës. Ka qenë qinaj i cili ka rrotë dëshmur aty. Edhe kemi vazhduar rrugën. Në orët e hershme të mëngjesit kemi fillimisht ka hasë në prit ekipa vëzhguese. Aty ka rrotë qinçina, është në çfarë pozicione? Ka qenë në distancë para nesh diku 200-300 metra këtu. Këtu e shihnin më nuk mund. Nga ky vend nuk mund komon. Të vazhdojnë në rrugën ma tutje. Në këtë vend? Po, këtu tash... Ju nuk, i mërni... Po, këtu i marrim po, edhe armatinin, vazhdojnë, po. E mërni në krah edhe në shpinë. Po. Në regull, ekipi vazhguës, teksa po flasim po. Dhe jemi në këtë rëfim, juri këtë e shikuës në ruar, si jemi në Facebook, drejt për drejt, edhe në klangosova.tv, po transmitojnë janë bashkë me zëtën Gjevdet Qeriqi. Po, kemi rikëthyër kujtesin në një ditë 14-10 orë, një ditë shumë të ftohtë, të 18 viteve më parë, momentin kur ka qenë një ditë shumë e rëndë për ushtrinë qytetare të Kosovës dhe rënien natyrisht komandant Muj Krasniqit Kapuçit. Ra në prit ekipi vëzhgues, po si nuk u marr vesh pjesa tjetër në fakt, si nuk u marr vesh se kanë rastisur në pjesën e ushtarëve ose e policëve serb. Ne e vretëm që ronë prit ekipa vëzhguese, mirë po e shumë, e thash, një distancë 200 metra. Vërë 200 kjo, metra keni qenë, po. Distancë 200 metra me ekipën vëzhguese, po, që ekipën vëzhguese, ka ronë prit. Edhe në atë moment, këtu kështë qenë një prit e përgatitur mirë, sepse ka qenë një... Përgatitur mirë, si e mendoni përgatitur mirë, kanë mundur të adinë, se ju po vërë... Kanë mundur të adinë. Se ju dyshoni se jeni spionuar? Pa tash nuk e di, e kanë pas një informacion, i kam përcjela dhe dhe të ushtore sërë të cilët kanë deklaru se kemi pas informata se dhe të kalen një grup i madhë. Besonë që ju kanë trahtuar dikush? Po tash nuk e di, se nuk kam asë një informat, me gjithat ka qenë një prit e përgatitur mirë, ka qenë një prit e gjatë e tyre. Kanë leju që të futën vëzhgues, nuk i kanë pengu, kur jemi futë, ne atëherë kanë kërstit rafallet e tyre. Ne kemi qenë të lirë në atë moment, sepse e kishim kalu kufirin, ishim në brendësit Kosovës. Ju arritët aty, ekipi vëzhgues u godit rëndë. U godit ekipi vëzhgues, aty ka rrasë qenë qena. Po, betëm njeri ka rënë në atë moment. Po, dhe është plegus Maher Hasani në atë pritën e porë. Edhe pasaj kanë fillu në grupën e madhe, ku kemi qenë ne bashkë me mujen, ato goditjet, rafallet e mëdhonë nga... Në fillimisht ka qenë pjesa e djathë e asoj cilët i kemi marrë rafallet edhe për bol, pas një ku edhe nga pjesa majtë. Do të thotë kemi qenë në një patku në të moment. Keni qenë të rrethuar nga gjitha anët, me qëfar po balafaqoheshit, zoti Qeriqi, me qëfar po ju godisnin ushtarët ose pjesa e policisë sërbë, me qëfar armatimi? Ka pos armatim të ndryshëm, ka pos mitralez, ka pos dëtët mortoja, ka pos minahes edhe me automatik. Si arritët tja, a e këthyë të zjarë një, zoti Qeriqi? Po të vini të ashtini në atë pozitë ku kemë qenë një dikun 20 metra, po mos javë këthejshim zjarën ka qenë e vështirë që të dalim nga i rrëthim. Po ne në vazhdimësi kemi vazhdu me, ju kemi kunder përgjigjë të gjithë, do të atyre forësave, edhe dan nga dalë jemi të rjekë, do të pas, ka pas aty 4 presor luftime. 4 presor luftime? 4 presor luftime, unë dikun mas 2 ore, jam plagosur, do të e thash në uret e hershme të mëngjesit. Ne kemi ecë nga Cahonit deri aty dikun 7-8 orë, deri sa kemi rënë pritë. Kush i prindte, në fakt, rezistencës tuaj? Zoti Qeriqi, ishte Muj Krasniqi, aje cili organizonte balafaqimin me zjarin e ushtarëve sërbë? Muja ka qenë kryesori aty për gjithë urdhër, dhe aje ka pri gjithë kësoj beteje aty, po ashtu edhe ne kemë qenë gjithë se cilë njësi i kemi pas përgjecit, të cilët jemi marrë me ushtarët tonë, po në atë moment ka qenë e pa mundur të koordinohemi me gjithë
ju kemi kundërpërgjigjur me gjitha ato mundësitë tona që i kemi pasur. Edhe pas një kohë gjatë, ofër meja ka qenë, unë e thash mëngjesi, orët e hershmit mëngjesit, nuk më mujtë mi pasë, sepse edhe pranë meja ka pasë që jenë vra, bashkëluftarë, pranë meja është plagos një bashkëluftarë i me tash është i gjallë, unë jam plagos rënd, jam plagos e shumë të tjerë, edhe në atë moment muja ka qenë i gjallë kur jam plagos unë, edhe rezistenca tyre ka bërë që të tërhiqemi sepse ne ishim në mes të dy palve, edhe në mesin e serve edhe të ushtarëve të UÇK-së, sepse një pjesë e ushtarëve të UÇK-së u pozicionun në pjesën e majtë. Tash ne kemi mecin mes, se ashtu në zuri në atë moment, ajo prit, edhe falë rezistencës e tyre, edhe shumë të tjere të cilat janë vratë, duke në tërhequr neve, unë sot jam i gjallë. Kur nisën humbjet më të mdhaja? Humbjet e mdhaja kanë qenë në rafallët e para. Në fillim? Po. Rafallët e para neve në kanë godit mas shumë të sepse nuk kemi qenë të pregaditur se të cullonë, po në kanë zonë befasi. Në momentin, ato rafallët e para në kanë godit mas shumë të. Në momentin që jemi pregadit, atëherë, kur i kemi sulmu, ne edhe serbet u që të sënin mirë, po ishte të një pozit shumë e keqet që të tërhiqeshim. Ka qenë shumë një pozit ku shumë vështirë më tërhiqë, sepse në momentin që i ndalë që rafallet, ata vazhdojnë me rafallet. Dhe thotë, ne kemë shku cik-cak, duke gjuajtur një pjesë duke u tërhequr, një pjesë duke gjuajtur, pastaj duke u tërhequr, për ndryshe ka qenë shumë e vështirë. Dhe arova ta përmend se më pas është ngrit edhe helikopteri i forcave serbe. Edhe me helikopteri kanë goditur? Po edhe me helikopter, po për fatë të mirë tunin, kur jemi në gjitë pak më lartë, ka arroni loj mjegullën, bi pashtrikun edhe nuk ka rritë që sepse o ka si në vështirë. Po të këtë dukshmëri të duhur që helikopterit t'ju godas edhe më shumë. Ma, po flasim për momentin, po e quaj kështu shumë të rëndë për juve, po dhe për gjithë bashkëluftarët, të uaj një goditje shumë e rëndë për ushtrinë qëtimtarët të Kosovës. E kujtoni momentin e rëndje se muj Krasniqit, që rritja për ju ishet i plagosur dhe nuk ishet djeni. Kjo doa të përmendi se kjo rënje ka qenë rënja më rënd pas jashareve me prekazit, dhe të beteja më rënd e UÇK-së. Mo më kujtuet gjatë tërheqjes, kur ka full muja aty, edhe gjithë mund ju ka vonë vullnete o morale dhe për t'i goditur, edhe unë më pas falë një teknikut, ma ka dhonë dime në atë moment ka ndodhë pasaj ato, sepse nuk ndalëshin aty luftime. Në atë moment, si që më ka njëftu bashkëftartimi, ka ra dhe muja dhe të tjere. Kishit vedije ju në fakt, në ato momente? Kishit i plagosur rënd? Isha i plagosur e kisha edhe bryllin të humbur, edhe sot e kam pale veçme në bryllëdorën. Isha i lodhur, i lagur, isha i ngrir nga bura. I plagosur, unë në thashtë falë bashkëluftarët me si dhe mas njësitit tem, ata unë kanë dimu për mund të rjekë mrapën. Mu janë dashur neve si të plagosur edhe 24 orë që të kthejemi prapa. Pa në grën, pa fjetë. Pa, në gjendje shumë të rëndë. Gjendje shumë të rëndë, po falë bashkëluftarët jam i gjallësët. Ata kanë arritur që të rheqin? Ata kanë arritur që të në të rheqin neve të plagosur. Si të kur mos të ishin ata, ka qenë shumë e vështirë ne që të rheqin shumë më rëndësi në fakt të flasim dhe të shpalosim detaje se si në gjallë në fakt në përfundim të kësaj betije pas këtyre 5 orëve, si kanë arritur t'ju tërheqin juve dhe si kanë rënë pjesa tjetër në duarte e armikut, duke u arrestuar nëse nuk gaboj kanë qenë nëndë. Nëndë kanë qenë të arrestuar më të ushtarë të arrestuar që t'janë zënë të robë dhe një ishtë duke. Një është ajë logaritët dëshmurës, ajë ka qenë me siguri është plagus dhe është largun nga i vend diku tjetër, ka qenë shumë e vështirë se ne kemi kontrolua teren pas lute, po ka qenë shumë e vështirë që ta gjejmë, nuk e dim për fatin e ti, me gjitha t'jën zonë në nëra, ba ta kanë qenë në një pozit më të keqe, momentin që kanë leviz, ose është dashur të vriten, ose të zinë nëra, sepse kanë rronë një kurth, ku është dashur të dërzohen, dhe të të nëndë prej tyre. Që ndonë me ta? Me ta, dhe të të pas një kuhe,
nëse nuk ka bën janar, ka qenë vitit 99, ushtria qendrore e Kosovës i ka zënë rob 8 oficerë serb në zonën e Shoshkëmbim. Po, edhe kanë bën shkëmbim, sot janë janë të gjallë, edhe megjithëse janë të plagosur edhe këta. Kanë qenë të keq trajtuar ata. Kanë qenë të keq trajtuar. Inë janë mirë rrim me ta. Kanë qenë shumë të keq. Ka qenë shkëmbim i shkëmbim që është bër i pengjeve, në fakt me ndërmjetësimin ndërkombëtar. Po ju zoti Çeriçi edhe pjesa tjetër që arritët të tërhiqeni fal ndihmës natyrisht bashkëluftarëve tuaj. Ku trajtohesh ti ju? Pastaj për arsye se ju keni plagë të rënda. Po. Ne jemi të rëku ne thash. Edhe miq tuaj edhe bashkëluftar tuaj kanë patur plagë të rënda. Kanë plagë trona shumë për edhe për bashkëluftarë të tjerë. Unë thash se kam bën 24 orë që të tërhiqem rrapa sepse kisha gjakdhërdhje shumë, po fol shugë më kanë tërhiq. Vështërsit më të mëdha e kam pas në majën e Pashtrikut. Sepse aty, kur arritëm lartë atje, humbëm rrugën nga mjegulla dhe nuk dishim ka të orientuemi. Aty kom qëndru një kod gjatë ullur, duke pritur bashkëftarët e mitë që ta gjenë rrugën, edhe isha i plagosur, ka qenë shumë e vështirë, me pas kemi vazhdu në për në Cahanat. Kanë dollë edhe qytetarë të Shqipërisë të cilët kanë ardhur deri, se kanë dëgju që kemi ranë prit, kanë dollë deri në altë në vijen kufitore, edhe në kanë dimu deri në Cahan, e ka marrë ndihmën e parë në Krumë të Hasit, kam vazhdu në spitalin e Kuksit dhe më pas në spitalin e Ushtarak, sepse isha shumë rëndë, kisha dëmtime edhe në Kuksit e trupit. Ju edhe të tjerët? Dhe të tjerët, katër kemi qenë, ne të ati grupit që kemi vazhdu më njëherë për Tiranë, të tjerët kanë ardhë më pas, sepse... Kujtoni se kush ka qenë ata? Po, i kujtoj, një pjesë për i tyre kanë ardhë, do të tjenë, ju është dashtur të rrinë edhe një ditë aty, pastaj të kthehen mrapa, se ka qenë e vështirë të tërhiqen nga ky vend. Ju e thatë, moment pas momenti e shpjeguat atë ditë deri në tërheqje, rënjen e Muj Krasniqit, dhe kur e patë ju në fakt se 20 bashkëluftarë tuaj, 21 bashkë me komandant Muj Krasniqin Kapuqin, humbën jetën në fakt, ranë në këtë betejë, unë ditë të thyër, zoti Çeriçi, unë ditë thyër, duke ditë që ju ishit plagosur, dhe kishit një humbje shumë të madhe, tek bashkëluftarë, unë ditë thyër, apo patë se kjo sakrificë mund t'ju mobilizoj më shumë? Në ato ditë kem qenë, do të shumë të emocionum, sepse edhe nuk e di shumë se kush ka ra aty, se një pjesë u thy edhe u futen brenda, një pjesë ranë aty, kanë 2-3 ditë nuk e kemë ditë se kush ka ra, kush ka hymë brenda dhe kush jemi këthi mrapa. Më pas e kemi kuptu se kush ka ra aty. Ka qenë, unë e thash, dita më rënde jetesime, të cilin e kujtoj gjdo moment sahar që flenjë, sepse nga plogë, sahar i kujtoj plogë të minja, e kam shtira dhe të flenjë, e kujtoj Pashtrikun, i kujtoj ta bashkëftarët e cilet e kom kalu, kom marrë pjesë dhe në betejat e tjera me ta. Ka qenë e vështirë. Me gjithat, pas një kohës, unë ka qenë e pa mundur që ta vazhdoj luftën. Në dhe tash po operuëm, po kam probleme me plagë, mirë po shumë prej bashkëftarëve të mitë të cilet ma kanë tërjekur, me një herë pasi unë jëmë stacionur do tëtë në spitalin në Ushtarak edhe pasi që e kam kry operacionin e par ata kanë vazhdo rrugën drejt tyre pikave të logistikës edhe kanë qenë do tëtë pikrisht këta bashkëftarë të njësis time kanë qenë njerëzit e par të cilet kanë marë pjesë në thyrin e kufirit të Kosharës do tëtë aty i kam edhe dy bashkëftarë tjerë të cilet kanë rënë të cilët i kanë shkëtu kësa i pride. Po, arsisht goditjes madhe, po, ka qenë morali lartë. Ka qenë morali lartë, morali lartë, ka qenë që so ma shpejt të këthej në Kosovë, e thash e këtu vrejtë se unë shtosh shumë problem të kaluat më tutje me gëmon. Ka qenë një morali lartë, unë e thash që pas asoj, si kur të shty morali ata nuk do të këshin vazhdu më tutje, kanë vazhdu në luftën e betejën e Kosharës edhe dy të tjera të do të të kanë rënë, dy bashkëluftarë të me të tjera. E kujtuat edhe fjalimin e Muj Krasniqit, po e kujtojnë Muj Krasniqin të aftë edhe intelektualisht të ngritur, i cili ka kapur pushkën njëri i këngës edhe i artit për gjithë ata natyrisht që janë në gjenrata më e redhe që nuk e kanë një orë natyrisht të duke ju dëgjuar juve dhe të Çeriçi, po besoj e kanë qartë në mënyrë kristal
se për çfarë dite kemi të bëjmë dhe për çfarë njeriu po flasim. Mendoni kur jemi në fund të kësaj intervjiste, mendoni se amaneti muj Krasniqit ose qëndrimi qasja e tij ka shkuar në vend dur tani më 18 vjet më vonë. Edhe për vlerat e ushtrisë qendrore të Kosovës, por edhe për Kosovën. Mendoj se amaneti as i muj Krasniqit, as i të tjerëve nuk ka shkuar në vend, sepse betimin që e kemi dhënë ne ka qenë betimi për bashkimin e trujeve shqiptare. Me gjithat, kjo nuk ka ndodhë, për fatë mire kemi një shtetë të pavarur, e cilin jem të lumtur, po është një gjë e keqë, një fatë pjetër i keqë që duhet të përmeni, një fakt se edhe pse ka nërë dësën një bashkëluftore, e thash është njëra në dërbetejat më të rona pas jashareve të prekozit, në atë vend asë një përfasus institucionet të Republikës Kosovës, ende nuk po shkon të vizitoj. Nuk shkon të vizitoj, nuk ka ndo një plak që shënon në të. Edhe pse ka qenë në mujën dërë themeluste luftës e uqykës, ka qenë bashkëluftari tyre për themelimin e luftës e uqykës. Të njëse e kanë haruar mujën? E kanë haru një farë forme. Institucionet e Kosovës? E kanë haru institucionet e Kosovës, sidomos bashkëluftarët e ti, të cilët janë sot në qeveri dhe në parlament, sepse edhe pas 18 viteve aty nuk është punu asgjë. Si u bëndë ndjeni kjo faktë, kur e dini për një gjithë ti? Kjo nuk në bëndë të ndjemi mirë, asë ne, asë familjarët e dëshmurëve, sepse ne bëjmë besedat lira me ta. Nuk ndjen mirë, edhe pas 18 vite nuk është vendos, dhe thot, nga institucionet e Republikës Kosovës, asë një plak për kujtimore në atë vend. Shkurtimisht, ashtë? Në gjithë se kanë qenë, e thash, njërës nga themelust e u që kësë atë të cilet kanë ro, edhe të gjithë këta kanë marë pjesë në shumë beteja në Kosovë, në filimin. Në ndihemi krenar që ishit pjesë? Jam krenar, ndihem krenar që kom pas fatin të bashkëveproj dhe të marë pjesë në beteja me komandant Kapuçin dhe me gjithë këta bashkëluftarë. Unë dihem shumë i knaqo që ju kisha sot në studio dhe përshpresoj mirë bëm për gjithë të opinionin publik për të rikujtuar, për të risjelur këtë ditë, zoti Qeri, që ju falenderit shumë që ishet bashkë me mua. Falenderit të opi juve shumë për interesimin rrës kësoj në gjari. Ju falenderojnë ka zemra. Ne po e mbyllim këtë intervist me juve, zoti Qeri, dhe me muj Krasniqin, dhe me këngën e ti, Kreshtat e Kosovës që kam bërë, këtë gjë shumë buj, në fakt, nuk është një gjë zakont për infomagazin që të kemi një pjesë këngës. Shumë interesant, se këta ju kanë qënu dëshmurët ma hershën, dhe thotë që kanë ro. Luana Radinaj të Besni Kreselice, se shumë të tjerve, edhe ka orë, dhe thotë tash kanë ro edhe vetë dëshmurë. Në mbyllim me këtë këngë të muj Krasniqit, duke ja thënë me Qifteli, edicionin e sotëm të infomagazinës duke juftuar që ndrënjën më tutje me programin e Klan Kosovës. Ne takojemi nese në termin të në zakonshëm. Minë beqë. Yeah.
Nie, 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 nie